Visita. Weekends on sit here. Shkum weekend. Çë? S'ka mësu ota, unë ka mësu. Te ke mësu ota. Pa. Hajde të shumë. Hajde. Që shumë kjo? Jo. Kom do loja fix. Për ati ke përzonë tjede. Kom do loja lirisht në mjë. Lirisht. Hapsanojt se tre roga këm hinë mrenda. Reve dhe jam gjenë. Dhe të ngevi për nuk të ka. Hajde. Që për shemull imperin njëshe. Imperin njëshe. Dhe fitoje? 100.000%. Kësa s'kuna, hajde. Prejt. Chelsea dhe. Chelsea, me e fejtë se tanguli jadën qëta. Si vë njëngulli? Në më dhe i gëzdoj. Hapsanojt se folën me profesor. Ne kisha fjallën që dhe zdroj. Ashtë. Qëmë ka bimë përta? Qëtër? Qëtër X dish Milani. Milani e kipa jemi. Milani në nonës. Shaj Milani në nonës. Baba jemi. Milani në nonës. Jemi baba ka lukë këtë një rëndë lukë. Baba jemi. Baba. A ki qënë ka i kalli si më janë lukët mua? Mërëve sësëllën mu i më thohu, o ba, shetën i lopë që ndonë shka qëpare, ndonë shka qëpare. A këto shko ka pare, ta? Po shko, dhe ba. O mëcus? Mirdita. O i tash një mëcus. Mirdita, ajde, rëmna. E që dërën në me e lushë. A përse ishëm të mëca? A utela nuk? Ishëm të mëca, ba. A utel koeficienti ta mëma nuk? A me, e të fraut e shofësh, shumë gjeni në mërë kje, di sënë cënë? Qinë ma qatë, ditari zërë dhe mas notave se ngoto me gumlon kalin që te lidhe. Mas notave e rrë të shofë ki gjalli si i ka ponjët. Më më shëfë bilteni, nuk obrë, më shumë më shëfë. Abe, ajo një lëndë e reja është. Asë po plajpin e kini fejtë në shkohë, ha? Lëndë e reja kini buhë. Alu qëfë. Alu qëfë. E, në të ime, ki gjalli jutë, me erë kam të sao shumë, më pak i ka lishavë këtë punë. O lishavë pak, ha? Pak. Në të shofë notë. Shqip njësh, ha? Mareve, no? Shqip më mësësh. Di, u këti këmë? Për nëjnë vrashin, a këmë sovë për nëjnë vrashin. Po, a nuk artës njerë bajram këne për. A këmë sovë të për nëjnë vrashin, u mësusë? Co nëjnë vrashin? Nëjnë vrashin edhe? Shko shakë këtë nësa tjetër, s'ka a këtë edhe i vrashin. E, mëve se mare, une jam si bujku thjesht, si jam, a më nëjnë vrashin e di. Të ta recitoj pak? Po recitoj, po. Gjua jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Atë ki më mëson mu, nuk në infrashin, po më mëson Cristiano Ronaldo. Në qështon të vikti? Qile tjerat të shofë, ape se përbatin i njësue, si. Më falë, i dash një mësuzë, shkollën, ku e kësos të? Këto universitetet private në Gostivarë. Në Gostivarë, si janë qëllë ato kështona përqajtore ato universitetet. A më përmë sa unë shalë? E di, ranë që ato universitetet e në arat nuk punohen, fushat nuk punohen, në sekë. Se nuk dini që të poni, këtë tri që ki nuk ka për shkohë, ki jo për plukë. Këtë në vend kallit që vënysh këti, honatën e talishysh të lerohë e arën këtë ki. Për shkollë nuk ka. A më taj stinë që të bënin e mullet e shkoj fakultet që atë, e pagu i unë me ato lopet e meja, e ne ka marrë pona. Qikë mërë? Matematik njëshë. Matematik venonë, sa bëjmë për 7R3? 7R3? E di. 7R3 bëjmë 3D. Vëllë e vetë e gjitha? Kështë dëftoj? Vetë e gjitha vëllë. A e gjitha me? A te i dëftohë? No, vetë e gjitha. E të gjitha. Vëllë e vetë e gjitha. Brave, mëj. Palau, që? Ma te i këna më qoj në kabodë dhe një si në shokë. Votej. Tot vetë, a pëse vinë të shkollë, rëmë fshkitë? Po. A më në më ija me hiqë, mere biltenin, vëkatem cusin ke shpeja, dhe vëbuj në onat hani të peni, e ndë lu një tiketa, pëse më shefi këto në vërë klasë? Klasë. Shefi një stori që shkate. E në atë e ka njësh. T
Këtej notat nuk i din numra qera, vetëm një qera. Qëke historie se ditë problema, është unë e din histori. Po të shopo nga? Ku të kanë kamë nërtish? Se? Ngrejti një nën vajzë ke klasën e tha, si ki emrin, tha Shote. Tha haj fol për Shote Galicën. A i dinte krejt, i dinte, i notë kaluse. Ngrejti edhe një tjetër, tha si qënë, tha Ismail, tha fol për Ismail Qemalin. I dinte naj krejt. Po më ertej? Po mu, tha si qënë, tha Skender, ama shkurtimish Cristiano Ronaldo. Pse Cristiano Ronaldo shkurtimisht? Po, dëmpejte për Skenderbeu në... A shtin asë gjo, a? A për Cristiano në t'in kitë? Nona në pjartja njof. A ti nona në pjart, mund t'ja në fund, jo te? Ama për kitë ti... Mo t'altis t'ive se këto shë Erlion. A mërvesh, këto i kam frej gratë. Këto i më bura grashë. Gjom të mu, ju i një bura grash, ju ku e shpirt, si e zemrë, si ka u lodhë në pun, pa do një masaj të vogër, kene nuk ka. Duhet të respektohet. Këto katonove, në gjom mute. Këto grujat e dalit e pastruve dhe ushqie lopën, kjetë atë. Shefe, si veshë mune në këmejshë me kocka. A tim se? Se? Se kur vi unë e pipo unë e në talë shë para gruës, e në thomë, gruë, shefe, unë ke shpejna pak non të gjajtë, rendi dit, kocka numër 4, kruë! Po kruë shpenjë, mërëvesh. Nesër e ju e di... Qetës? O, 5! Muzik ka 5! Muzik 5? Dhe ti sa merë këndon? Pikit këtive të këqia va alat kënohet, ha? Dhe ti se u vje këmë? Pa vërtet nëna? Kur kemi muzik, kitë klasët dhe kënja e në nëgoj, si bilbil këndon? A ta shofim një? Hajde. Hajde të të përgojmë shofim si kënon një. Vojtë alëm tjene veç atë që të lijen. Hajde. Që unë jam ma? Nuk më jam ma, të i të i shëgji. O, të i, këllar. Prej, o e gjithë, prej. Rake një akë shofë. Te më jama, ti si te maj vetaj, te hec nëm një cigare dhe gërë. Osa e te tap një duon burash. Hec me smije. E vinu a pumat moj nane bregut dhe jeti. Shifni bujnana, s'kete mrejeti. O, dile shifni bujnana, s'kete mrejeti. Disat ka ishin mojnane, disat knojshin. O, me ka një letër mojnane, bi latër shohojshin. O, me ka një letër mojnane, bi latër shohojshin. Gani letër mojnan, përshoj një vilate. O, përshnat njeto mojnan, haj, brezin e grate. O, përshnat njeto mojnan, haj, brezin e grate. Let me
Ma e rgoja t'lumët vetëm një sen, ta dish se vaporat nuk vik niza se kodra ka. Vaporat shkën në përdet. A, mërvesh. Ka dali, hec, unë gjuhu. E në një sen dusha të t'pejzë, bëse e dinin unë luj pak sport s'ka. Dhe lujnë bashkë njo. A i shef ma, profesor të i bashkimi jabulqishtit, sa e ka këtë fotën? Bashkimi i? Jabulqishtit. Jabulqishtit. Me qëllon lëvën ajo? Bashkimi a vëllqishtit lume në nëntone. Njëm një tre plus më lumesh. Dajte? Pa, pa, pa. Haj se nuk ka lidhje në dashtë. Falemderit për ftesën, gjithve. U përshëndesim veçanti e falenderojmë organizatorin e këtij manifestimi, Shazivar Huseini. Kënaqësia jonë të marrim pjesë sot në fshatin Javullqisht të Epër. Unë kam qenë deri në poshtmin, kam pas nderin të kem me një klasë në gjimnazë të Gostivarit 3-4 njerë, po metën 3 shok klasë, prej Velesi, prej Javullqishtit, Ramadanin Javullqisht të Epër, Pastriun Javullqisht poshtën, edhe Tasinin i përshëndet gjithë. Gjithashtu edhe juve ju uroj patronatin. Si duket, ne jemi për Gostivari, o më si duket ju paski ma shumë dreta se në Gostivari. Urime dhe njerë, falënderit. Urime, falënderit.